Kam qenë në lidhje me rolin tim si ministër në konstatimin e një nga abuzimeve më të mëdha në historinë e rrugëve në Shqipëri, rruga Tirana-Elbasan, e cila ishte planifikuar ose kontraktuar me mos gaboj me 240 milion euro dhe përfundoi me i kosto 400 milion euro. Shpjegimet e mia i dhash në prokurori, kështu që nuk kam në gjë për të shtuar për mediat më tepër. Faleminderit. Abuzimi